dua t'u falenderoj për besimin që shprehet, për angazhimin që treguat për rinovimin rrënjësor të partisë. Même quand faut... Endaj më vjen dërmënd ajo fjale mënqur dhe arrir e të madhit filozof Francis Bacon, që ndroj aq lart sa e keqa nuk më arrin as thëmrat. Let it be, let it be, let it be, let it be. Wish it was a wisdom, let it be. Okay. Mirë mbrëma. Hende pa u hapur mirë gara presidenciale, i pari që ka vënë kandidaturën për postin e lartë të shtetit është lideri historik i Partisë Socialiste Fatos Nano. Me një këmbgulje që e ndjek që prej vitit 2002, Nano vazhdon këtë herë për herë të tretë të kërkoj këtë post, pra postin më të lartë të shtetit. Të njëjtin post që ai e kishte refuzuar në vitin e largët 1997, kur atëherë i sapo dal nga burgu, ai nuk zgjodhi të jetë president i Republikës, por mori mbi vete detyrën plot andralla të kryeministrit të vendit. Pikrisht këtë rrugë të gjatë, plot sfida, plot betejë, plot ngritje dhe plot dorëheqje të Fatos Nanos, ne do të paraqesim sot në portretin e paautorizuar të tij. Ne do të paraqesim sot një karrierë pothuajse 20 vjeçare që nis që me hyrjen e Fatos Nanos në politikë, që vazhdon me qeverisjen e tij të parë si njeriu i parë i Partisë së Punës së Shqipërisë, që vazhdon pastaj me burgun e tij, me andrallat e vitit 97, me dorëheqjen e tij një vit më pas në 14 shtator, për të mbritur deri në ditët e sotme. Por e gjithë kjo karriere gjatë, momentet kryesore të të cilës ne do t'i prekim sonte, është afishuar vetëm nga një ambicie, nga ambicie që thamë dhe në fillim për të bërë një ditë president i Republikës. Pikrisht trajektoren e kësaj ambicie do mundohemi të rindërtojmë edhe ne sot. Do e bëjmë këtë duke u nisur nga imazhet e ralla, nga imazhet e ralla dhe dëshmitë e ralla të Nanos si kryeministri i parë komunist, nga imazhet e ralla të Nanos në burgun e Berishës, nga imazhet e Nanos që ndikuan aq shumë në karrierën e tij të mëvonshme, si ato të kërcimit dhe harbimit në Buzuk, kur vendi ishte në zi kombëtare, nga imazhet e Nanos në fushatat e ti të forta për katarsisin dhe për të arritur objektivat e ti politike. Të gjitha këto dëshmi, të gjitha këto pamje, të gjitha ato intervista kyçe të Fatos Nanos, ju do t'i ndiqni tani në portretin e ti të pa autorizuar. Le ta ndjekim. Fatos Nano nuk e mban dot më në duar çadrën e tij. Ai nuk është më kryetari i partisë së madhe, e cila i mundësoi për një dekadë gjysëm të zgjidhte postet që donte dhe t'i shpërndante po aq bujarisht për të tjerët. I pambuluar dhe me krah të pambrojtur, ai është sot i detyruar të bëjë një betejë të vetmuar, për të siguruar atë që kur e pati në dorë ta merrte, e refuzoi, dhe që sa herë e ka kërkuar me këmbë ngulje, ja kanë refuzuar. Karigen e presidentit.
për të arritur këtë. Ati sot i duhet t'i bjerë në gjunjë njeriut që e ka përdorur më tepër se gjithkush. Për të arritur këtë, i është dashur të ngrihet mbi marrëdhënien dashuri urrëtie me vëllain e tij armik. Për të arritur këtë, i është dashur t'i trokas në derë pasardhësit të vet mos mirënjohës. Për të arritur këtë, syti ka tek një lloj simpatie që ka arritur të ngjallë tek ndërkombëtarët. Sepse Fatos Nano i është futur sërish udhëtimit të mundimshëm në takimin e 4-të me zgjedhjet presidenciale. Atëherë, në vitin 1997, kur e kishte mundësinë, e refuzoi këtë post. Por sa herë e kërkoi më pas në vitin 2002 dhe në vitin 2007, refuzuan t'ia japin. I gjithë ky kalvar lidhet ngushtë me karrierën e gjatë të Fatos Nanos në krye të së majtës. Me sakrificën, epizmin, intrigat, pazaret, me tolerancën dhe donkishotizmin e një njeriu plot dritë dhe hije. E një njeriu që u shfaq papritmas në verën e vështirë të vitit 90 për të shëndëruar në një nga simbolet e viteve të tranzicionit. Unë kam folur me zërën e Amerikës sa për isha këtërë nga plajji, 15 ishën e 2 korikut, pisku i vapës, 2 gusht 90, dhe më vetë që bie telefonin në salonin e shpisë tonë, një ambient 3-4, i hapur, ishte dhe vapë dhe gjithë dyret ishin hapur, unë isha vetëm e i palpallore të shkurëtër e lakuj, në mezi e lartë. Dhe rëmbej vetë telefonin, me që lova duke kaluar aty, për çkuar të përpir një qishe më ujë, si që rëgëllenim e një qishe nga frigoriferi. Vjen njëse nga lërgë me pak jehon dhe thot, Elez Bibera e më kërkoj zotin Nano. E thëmë përshëndetje Elez, kushte njifte Elezin. Fatos Nano e më thëmë. Dha i stepet për pak dhe thot, zotin Nano, jeni i prirur për dhe një intervjist për zërën e Amerikës? I thëmë po, me njërë, pa problem. Natyrisht fola me këte eksperiencë që më kështë dhe një edhe, për nevojën e liberalizimit të ekonomisë, të liberalizimit të jetës politike, në dobi të pluralizmit, edhe elektoral, dhe të krijimit të një klime ku këto çështje duhet të debatoheshin nëpërmjet lirisë së shprehjes, po. Që të përpunoheshin zgjidhjet të përshtatshme me kushtet e vendit. Pak a shumë të gjëra kam thënë. Pas kësaj dite, i pikasur nga presidenti i kohës Ramiz Alia, Nano fillon një ngjitje marramëndëse. Sekretari i përgjithshëm i kryeministrisë, më pas numri 2 i qeverisë, dhe më 26 shkurt 1991, vetëm pak ditë pas rënjes së bustit të Enver Hoxhës, kryeministër i partisë gjysmë shekullore të punës. Me këtë status ai do t'i prif fushatës elektorale në zgjedhjet e para pluraliste në vend. Në këto pamje të ralla, i prezantuar nga Xhelil Gjoni dhe në kratë një punisti të vjetër që ka ndërruar disa herë kamp, ai prezanton në ekranin e televizionit të vetëm shqiptar programin e parë të komunistëve në pluralizëm. Në këtë rast, aq më shumë që në bisedë kemi shokun Fatos Nano, kryetari i qeverisë, ekspert tashmë i njohur në fushën e ekonomisë dhe të reformës ekonomike, ku dallon alternativa e programit politik të Partisë Punës nga ajo e partive të tjera? Ku dallon kjo përtritje nga transformimet që shtrohen në tryezën politike të ditës? Partia e Punës nuk likuidon asgjë me dhunë. Ne nuk likuidojmë asgjë fizikisht, por kërkojmë që të gjithë bashku të gjejmë maturinë dhe gradualitetin e nevojshëm, që gjithçka me vlerë nga historia, nga tradita, nga kultura, nga psikologjia, nga trashëgimia materiale që kemi krijuar, të integrohet në rrugë të reja, në cilat duhet ecim me sa më pak dhëmbje,
Programi Partisë Punës kanë themel pikërisht të skemë logike, të transformimit të shoqërisë, të rinovimit tërësor të saj, por pa prekur vlerat bazë mbi cilat jemi ulur. Kjo fushatë e parë edhe në saj të popularitetit prej ylli në ngritjet të së majtës, që i mvishej kryeministri të ri, do të fitohej thellë nga komunistët. Ajo do t'i jepte Nanos mundësim për të drejtuar kabinetin e tij të dytë qeveritar. Por gëzimi i fitores do t'ishte i shkurtër. Vetëm 2 javë pas fitores, vendi do të përfshihej nga greva dhe protestat masive. Sindikatat e pavarura, qytetarët në rrugë, opozita, do t'ja bënin të pamundur qeverisjen komunistëve. Vetëm pas pak ditësh, Fatos Nano do të dorëzonte armët. Jam i ngarkuar nga qeveria të paraqesë qëndrimin e saj unanim për sa vijon. Në pamundësi për të ushtruar detyrën si rrjedhje mungesës së mbështetjes nga ana e forcave politike dhe e bllokimit të veprimtarisë së saj nga grevat, të cilat nisën pa kaluar as 3 ditë nga marrja e votbesimit, Këshilli i Ministrave pranon të jap dorëheqjen. Qeveria kërkoi hapur bashkëpunim me të gjitha forcat politike e të sindikatave për të pezulluar grevat të paktën deri në fund këtij viti. Po me këtë kërkesë ajo ju drejtua edhe kuvendit, por nuk gjeti realisht përkrahjen e duhur. Dorëheqja e Nanos që i hapte rrugën një kompromisi politik rrezikonte ta lindte jashtë loja të vet. Përpjekja e tij më e madhe ato momente ishte që të arrinte vendin e ministrit të tregtisë më jashtë, në një qeveri koalicioni ku Berisha kishte lejuar të hynin njerëzit e tij më të aftë. Kramos Pashko si zëvendës kryeministër dhe Preç Zogaj si ministër i kulturës. Marrëveshja e re politike për krijimin e një qeverie koalicioni të stabilizimit të vendit është një zgjidhje e mençur e partive politike dhe e këtij kuvendi për kapërcimin e situatës tepër kritike që po kalon vendi ynë. Këto ditë nxehta të verës 1991, Fatos Nano kishte një dilemë. Ose të arrinte postin ministror që e donte ai shumë, ose të hidhej në hierarkinë e Partisë Komuniste që në kongresin e saj të 10 kishte vendosur të konvertohej në socialiste. Pasi nuk arriti ta kapte dot objektivin e parë, Nano pranoi të bëhej bartësi i konvertimit të punistëve. Ashtu siç tregojnë edhe këto pamje, bëhet fjalë për kongresin e fundit të Partisë së Punës, i cili do të zgjidhte Fatos Nanon, kryetar të Partisë Socialiste. Partia Socialiste e Shqipërisë, me vullnetin e përbashkët të gjithë delegatëve, të shokëve të zgjedhur në komitetin drejtues dhe të antarëve prej 10 mirash që janë pas nesh, nga ky kongres i shpreh vendit, botës dhe të ardhmes mesazhin që ajo do të vazhdojë të luftojë demokratikisht për të mbetur një nga forcat dhe alternativat kryesore politike të jetës së vendit dhe të jetës europiane. Simboli i ri do t'i përshtatej me vështirësi kohëve të reja. Në fushatën elektorale të një viti më pas, Partia Socialiste do të dilte në opozit. Fitoria e demokratëve në 2/3 i jepte atyre pushtet absolut. Rreziku i revanshizmit pas gjysëm shekulli ishte i prekshëm. Ai nuk mund të linte pa kërcënuar as njeriu që kishte marrë përsipër të dilte në mbrojtje asaj gjysme të shoqërisë që ndiejë e marginalizuar. Fjala burg kishte filluar të përmendej gjithnjë më shpesh pas zgjedhjeve të 22 marsit. Në kohën që unë pranova midis konsciencës dhe subkonsciencës të marrë drejtimin e Partisë Socialiste të destinuar për të kaluar në opozitë, është e kuptueshme. Pavarësisht se nga mungesa e shumë parametrave dhe
të gjithë konturit qartë se sa e vështirë dhe me sakrificat do të ishte kjo rrugë e reformimit të Sumajtës. Naturisht e rikthimit eventual në pushtet, kur, si, kush e di, partitë politike në pushtetin që nërë. Nuk mund të them që ishte i kalkuluar që mund të bëjë edhe burg. Po që nuk mund të përjashtoj që mund t'i këtë dhe koka, me qënë se unë e kësha markë të vendim, pak tim, që do të drejtoja partin e Sumajtës së Re në kushtet e pamundura, atë e filloj së tërvitësha për vetmin e burgut, në shtëpin të imet vjetër. Me qënë ishtë disa para dite, sidomos në weekende, apo pas dite, pa përndurë, unë mbyllja grillën e dhomës time të gjumit, dhe rria me orë të tërë në shtratë, në errësirë, në vetmi. Dhe ka përshtypjen që më vonë kjo më ka ndihmuar të vazhdoj të flas me veten, ose të administroj veten në kushtet e pamundura të 313-s 93-s. Një vit më pas, drejt për drejt me insistimin e Sali Berishës, Nano do të burgosej në akuzën se kishë vjedhur në favor të të tretve, ndimat që Italia i akordon dhe Shqipërisë. Burgosja e këti lideri që edhe pas hekurave që ndronë të pash krenar dhe fodull sa në liri, ishë kërkuar drejt për drejt nga mitingje politike ku liderët bërtistin posu burgos Fatos Nano, shkatërohet PD-ja. Vet Nano do t'i përvishej një kalvari 4 vjeçar burgimi politik. Ky është i famshmi burgi Bënçës, nga ku lideri socialistëve firmoste letrat e tij të famshme. Këto janë të vetmet pamje filmike që ekzistojnë për dënimin e Nanos. Një trup franceze, nuk dihet se pas çfarë kalvari lehesh, kishtë arritur të hynte në vitin 96 në kafazin e armikut numër 1 të regjimit. Qu'est-ce que vous pensez de vos conditions de condamnation? Il y a eu une arrestation qui va contre les principes d'une lettre de droit, même contre les normes du code de procédure pénale albanais. Il y a eu cette négation d'un procès comme il le faut, c'est-à-dire d'un procès normal. Oui, oui, c'est bien fait, clairement politique. Est-ce que vous pensez que l'Albanie aujourd'hui est plus démocratique qu'avant quand même? Bien sûr, il n'y avait pas de démocratie avant. Mais ce n'est pas le cas de faire seulement des comparaisons avec le passé. Alors, s'il faut être un pays démocratique, on sait bien qu'il y a des principes démocratiques, des normes et des lois qu'il faut installer et sauvegarder. Ils sont respectés ici? Il y a beaucoup de déformations. Je comprends bien que tout parti aurait des difficultés car il y a une situation héritée de 50 ans de dictature communiste qui a créé vraiment des mentalités, des pratiques difficilement changeables. Donc, je vois pas pourquoi il faudrait perdre la course du temps. Nga ky burg, ku Fatos Nano kryen të dënimin politik së bashku me hierarkët e partisë që i kishtë transformuar, nuk do të nxirrte një proces i rregullt, por rrethanat anarkike. Tashmë historia është e njohur. Zgjedhjet e vjedhura të majit 96, rënja e piramidave, futja e vendit në kaos, hapja e depove dhe burgjeve. Pushteti i Berishës, që u shkri brënda ditësh, tani nuk siguronte dot mas presidencën, jo më të kishte luksin për të mbajtur të burgosur politik. Dhe për gjithë këtë rokopuj, shumica opozitare shikonte zgjidhjen vetëm tek një njeri, tek ai që kishte provuar qelit me çmimin e kundërshtimit të regjimit. Trishtimi nga parat e humbura,
si kur bëhe më i vogël nga shpresa e portretit që mbani në duar. Patosnano u kthye në zyrën e Lëmbosh në mes të marsit 97. Për para vetes, kish dy baste. I pari politik, të fiton të zjedhjet e arqme. I dyti, personal, të fiton të ndaj banalitetit që i përndjek herojnët pas i zbresin në tokë. Në fushatën elektorale, lideri i së majtës mendoj vetëm për sfiden e parë. Pas këtyre mitingjeve, ku ndihet adhurimi për të, fshihej ankthi njerëzor për të rifituar lirinë e munguar. Pas dashurisë që i ofroi, fshihej dëshira për të shijuar kënaqësitë e vogla të jetës. E megjithatë, për gazetarët e huaj Fatos Nano, fliste gjithnjë me gjuhën e një lideri që do të hapte një faqe të re. Le seul symbole qui fait revenir au souvenir des Albanais. Le communisme s'est aujourd'hui malheureusement Berisha qui s'est comporté de nouveau un totalitaire dictateur. Le Parti socialiste est déjà bien placé dans le spectre social-démocrate. En vous mettant en prison, est-ce que M. Berisha a augmenté votre popularité? Je crois que oui, mais je suis orienté à donner toute mon modeste contribution que la politique ne se mêle plus de la justice et des prisons. Në orët e mbrëmjes së 29 qershorit 97, Fatos Nano ishte në zenitin e adhurimit politik. Shqiptarët e kishin votuar mbi 2/3 e votave. Ai do skiconte tani konturet e shtetit të ri. Kishte gjithçka në dorë për këtë. Ai sa shumë kush e parathoshte në postin e presidentit. Por, a i do të refuzon të atë post që do të kërkon të gati me përvuajtje për 3 herë me radhë vite më pas. Edhe sot, a ju përgjigjet kështu atyre që thonë, Nanua nuk heqdor nga presidenca. Më lejoni ti përgjigjem me fillesën e këti procesi. Që është? Që është 97-a. Kur unë kisha pothuaj se autoritetin dhe aureolën e herojt të sapo dalë nga burgu. Pse s'u bët president? Kur vendosa të zbresë midis njerëzve dhe të marë detyrën më të vështirë të kryeministit, kështu që mund ta kisha zgjidhur presidentin dhe ashtu si Vaclav Havelin pas burgut, të kuroja plagët e asaj sakrifice në një moshën më të mirë për një politikan. Fillimet e Nanos ishin impresionuese. Një kundërshtar i tij i kohës së burgut, Namik Dokle, do të bëhej nënkryetar kuvendi. Kryetari i socialdemokratëve Gjinushi, kryetar. Parulla të sakrifikojnë pushtetet për të bërë shtet, dukej më e prekshme se kur. Me këtë filozofi, posti i presidentit do t'i ofrohej një socialisti vetëm një vjeçar, Recep Mejdanit. Në thira në zyrë të zgjedhurit për skemën e re qeverisë. Fola më fillim me Mejdanin dhe i thajmë profesorit të ndërruar që Gjepi Tito është presidenti i njëri. Dhe Gjepi më thotë, po jam më shokë Fatos, nakon mua, e them, o Gjepi tani se s'kemi ko, leri kini e zyrirët, arsyetimi im, ta kam thënë dhe njerë, ja kam thënë të gjithë, është, dhe të tyre nërmisë dhe të amarun sepse do kurrisë të fortë. Ska më tjetër për presidentë politike. Tike je figura akademike e tjera. Marrë punë Gjepi. Me paradoksin e madh atij që bisedat i bënte si një ish i burgosur ordiner, ndërsa filozofin e kish prej një lideri modern, Nano shkoi drejt kryeministrisë për të ngritur qeverinë e tij të tretë. Por qeverisja pas katastrofës do të shkërmojshte shpejt aureolën e ish politikanit të burgosur. Në qytetin ende të pashëruar nga kriza, gëlonin thashe themet për jetën e lehtë në orët e vona të kryeministrit.
për pirjet e tij të gjata, për korrupsionin e njerëzve të tij të afërt. Kupa e mbushur me një sakrificë 4-vjeçare, po derdhej në pak muaj. Në godinën e qeverisë, po drokiste 14 shtatori. Vrasja e Azem Hajdarit ishte pika e kthesës. Demokratët e Sali Berishës ishin prej disa muajsh në rrugë. Prej javësh, Fatos Nano kërcënohej nga demonstrues që çonin arkivole bosh para rezidencës së tij qeveritare. Por arrestimi edhe sot nuk dihet se me urdhër të kujt disa zyrtarëve të lartë demokrat i kishte vënë benzinë zjarrit. Tronditja e qeverisë së re ishte në një rrugë pa kthim. Por pasi ishte lideri i protestave të pluralizmit u vra nga njerëz me uniformë, Berisha lëshoi kushtrimin për ta rrëzuar edhe Nanon si diktaturën e përmbysur. Se të më tha difisil, me sëp, kjo në rëmbër se e ndër hoxha, vënd osi, rëmbër se lë një diktatër e sakrik. Mbështetësit e Berishës u armatosëm për këtë qëllim. Pa ishte Berisha regjizori i vetëm i asaj që ndodhi më 14 shtator, apo ajo ishte një ndërthurje më ndërlikuar e thanash me qëllim rëzimin e Fatos Nanos? Këtë askush nuk e ka të lehtë ta thotë. Ndoshta është një nga ato mistere që shuhen pa u zbardhur. Por në kohën që njerëz të armatosur sulmonin selinë e tij, megjithëse një ditë më parë Nano që përbetuar për ruajtjen e shtetit, ai e kishë mbathur jashkufive. Lirinë e kishë sakrifikuar për 4 vite që të fitonin të titë. Kokën ishte tepër ta rrezikonte. Aratisja drejt Maqedonisë, që edhe rënja e tij. Koka që kërkoi pas tij ishte ajo e kryeministrit. Ishte imja. Dhe manovra ime e natës që gdhije i 14 shtatori i paralemëruar se çfarë do sillte në dyert përball. Ishte shkëputja kontakteve dhe me Gardën e Republikës. Vendimi marrë nga vetë Garda, nga vetë skorta juaj? Nga skorta dhe personaliteti që ata mbrojnë. Është komplet legjitime kjo gjë. Nuk është emergjence dhe mos funksionimi të shumë strukturave mbështetëse. Që më çoi deri në orë. Në një nga rezidencat shtetërore pranë kufirit. Deri të nesme paradite. Kur jam thyrë. Por kur Nano u kthye në Tiranë, gjërat kishin ndryshuar radikalisht. Mokot ai u mundua të luante liderin, të manipulonte turmat kur i rrethuar me bodyguard jepte një konferencë shtypi para mureve të kryeministrisë të troshitura nga plumbat. Mokot ai betoi. On va simplement éliminer avec des moyens légaux, avec la force de la loi, des centres où l'on provoque en réalité, pas seulement en potentiel, des attaques criminales contre la démocratie en Albanie. Mjet legal, konsideroi atëherë heqja e imunitetit për opozitarin Berisha, që Nano e konsideronte kriminal me imunitet. Ngjarja do të zhvillohej në këtë sallë të improvisuar pasi parlamenti që është katëruar nga plumbat dhe flakët. Por kjo nuk do ta shpëtonte Fatos Nanon. Në pamundësi për të bërë një kabinet të ri, ai do të rriqej. Këtë radhë i detyruar nga shumica e tij parlamentare. Pa kohë më pas, do të jepte dorëheqjen edhe nga kreu i PS-s. Ai do të kalonte një vit rrugtim në shkretë të tir. Kur mediat e kërkonin, kur shumë kush hapte fjalë se kishte një sëmundje të rëndë, kur kolegët e dikurshëm mundoheshin ta gjenin, dhe ai fshihej. Do të kthehej vetëm një vit më pas,
kur në dhjetor të vitit 1999, rifitoj një garë me fotofinish kundër Kryeministrit Majko në Kongresin e PS-s. Por edhe pas kësaj fitoreje, nuk ishtë ndërmund të bëhej Kryeministr. Doshta, kjo është koha ku për erë të parë, ka përkundur ëndrën për president. Rolin e ekzekutivit do t'ja besonte, si pas një tradite puro nanoiste, një rivalit të vjetër, Ilir Metës. Por edhe Meta, së bashku me kanakarin e ti, një tjetër promovim të nanos, shpesher do të shëndëroheshin në armiq. Por ish liderin e Burgosur nuk ish kur qetësi. Ato që bujarisht i falte si durata, i duhej gjithnjë t'i rifitonte me beteja. Kështu nisi fushata për katharsis kundër çiftit Meta Rama, të cilët e kishin lënë për dite më shumë në hije liderin e vjetër. Pak javë para katharsisit të famshëm, po bënim përpjekjet e fundit për të rivendosur një dialog politik të qëndrueshëm me kryeministin Meta. Ishim këtu në Tiranë, te Green House, në qershor 2001. Dhe Iliri, pasi ulemi, më thotë, ta marim dhe Edin, e thash marim këtë duesh. Dhe Edi, më sa duket, po priste dhe mbrapa murit, erdi shumë shpejt. Dhe pasi ule u përshëndetëm, thotë, kryetar, unë dhe Iliri kemi bërë një pakt 10 vjeçar. Më rëzorejtësh? Së këtë këtova. Po pra, unë dhe kryeministri kemi ndërtuar një marrëveshje bashkëpunimi politik dhe qeverisës për 10 vjet të ardhme, ku së mbetet veçet bashkëkohor, sepse ne nuk do të lejojmë asnjë të na ngatërrojë në përkohë. Kështu nisi beteja e Pikos satirike në fund të dhjetorit 2001 dhe fillimit të vitit 2002. Rivaliteti brenda të Majtës, që bëri padurueshëm me fitimin e mandatit të dytë qeverisës. Ai do të mbetej emblematik për helmin e batutave Nano Rama. Unë mund të kemë bërë shumë gjëra, por e nxorra nga bataku i fyerjeve, nga refugjat, dhe shitës ikonash të vjetura, në kone sa njërët. E kam marë me thonjë të paprerë si refugjat nga Parisi dhe e kam qëllë të bëj pjesë në ekipet tona qeverisë dhe profesorë. Unë do të them kaq që Fatosi është bërë si Robert Çamçakizi që vjen vërdallën për kantier me durën xhepa. Për shumë këndë nga armiqtë e Nanos, shkaku i kësaj dëshire të papritur për pushtet, që ai se pa demonstruar kur, që kjo grua, përpara se ta çonte në altar, Fatos Nano i kishë premtuar asaj ta bënte zonjën e parë të vendit. Vetëm kështu, e shpjegojnë kundërshtarët rinimin plot nerv të Fatosit. Dëshirën për të kompensuar diferencën e moshës me pushtet, përballë kësaj gruaje të re. Joana Nano do të qejë pranishme edhe në Korfuz, në takimin e famshëm të pajtimit, mes një lufte të gjatë mes Nanos dhe Metës. Në ambientet e hotelit Imperial Palace, dy kokat e së Majtës do të binin dakord për një rokat. Në atë verë të nxehtë të 2002-shit, Nano i premtoi të linte Metës vendin e kryeministrit dhe atë të kreut të PS-s. Ai vetë donte vetëm një gjë, presidencën. Por planet e thurura në këtë sfond idilik do tjetërsoheshin në Tiranë. Sinjalet nga Brukseli e detyruan të Majtën që megjithëse i kishte numrat, ta zgjidhte bashkë me opozitën në mënyrë konsensuale presidentin. Edhe autorët e paktit të Korfuzit ju bindën këshillave nga jashtë. Tani për presidentin do të vendoste edhe opozita që e përjashtonte kandidaturën Nano.
Kur flasim për një president konsensual, kjo përjashton njerëzit të cilët kanë një pozicion caktuar politik dhe nanua është kryetari Partisë Socialiste, duke qenë i tillë nuk besoj që afron konsensus në nevojshëm. Tryeza politike e qershori 2002 do të zgjidhte të parin president konsensual të vendit. Në përfundim, komisioni konkludon se zoti Alfred Mojsiu ka fituar votat e nevojshme prej 35-tave të gjithë anëtarëve të kuvendit dhe shpallet president i Republikës. Një nga dekretet e para që ai do të firmoste në detyrën e re, që emërimi i Fatos Nanos kryeministër për të katërtën herë në karrierën e tij. Alfred Mojsiu do të thithë atë firmë që për një muaj kishte refuzuar Recep Mejdani, njeriu që Nano e kishte çuar në këtë post. Qirin të tortës e 50 vjetorit të kryeministrit, që do të shuheshin në Ishvilën e Enver Hoxhës, mes entuziazmit të shoqërisë Blink Blink, janë simboli më i mirë i qeverisjes së katërt të Nanos. Një fund mandati me akuza për korrupsion, me lidhje gjithnjë më të fortë me botën e paras, dhe me një shpërdorim të paskrupull të qeverisjes, për të shuar orekset e njerëzve të ti të dashur. Një tjetër skenë simbol, në buzukun Pili Aktio, të Selanikut, në ntingujt e së famshmes, Peggy Zina. Por ato ditë, Shqipëria kishte shpallur zi kombëtare për vdekjen aksidentale të gjimnazistëve kosovar. Kryeministri kishte nxjerrë një komunikat për shtyp, ku thuaj se kishte bërë një ndërhyrje kirurgjikale. Por kur pamjet e televizioneve greke që i rimorin në Tiranë dhe të Voklan zbuluan një variant tjetër, ngjarja mori për masat e një skandali. Në sërmundimin titanik për të ringjallur politikisht, të dilla ngjarje u shfrytzuan nga Berisha për të nisur lëvizjen Nano Ik. Nano Ik, se e gjëmbe kombi, ti vite, qmim në bukës, të energjis, të telefonis, ke shkapruar në 4 vjetë, 200.000 vende pune, Nanoi! Madje, mënyra e qeverisjes së Nanos i paçuar tek Berisha edhe armiqtë e tij më të egër. Jam këtu për krah doktorit, sepse nuk mund të pranoj që të qeverisem nga një kryeministër i cili e sheh Shqipërinë si një qefik. Jo vetëm bashkimi i opozitës, jo vetëm ashpërsia e Berishës, por pushteti i Nanos do të gëryej edhe nga shfaqja e parë e intolerancës në karrierën e tij. Në Kongresin e Dhjetorit 2003, për herë të parë kryeministri vendos të pastroj partinë nga rivalët. Ilir Meta dhe të tjetë, po thuaj se përjashtohen. Dërsa Nano vetë, duket krejtësisht jashtë realitetit me një nga fjalimet e ti që kanë gjallur më shumë hilaritet. Mua më quajnë Fatos Nano, dhe prapa më vjen historia jone përbashkë. Edhe fortuna e dëshpëruar kundër meje, e pa parë... Duket sikur qëllimi nuk është më të prek zemrat e socialistëve. Nano fletë për tjetër këndë. Gjithë kundër zogut vetmitar, e ndaj më vjen dërmënd ajo fjale mënqur dhe arrir e të madhit filozof Francis Bacon, që ndroj aq lartë sa e keqa nuk më arrin as thëmbrat. E keqa në fakt, po mbërrinte deri në fyt. Opozita dhe kundërshtarët në të majt
po të boheshin vetëm me një qëllim, rrëzimin e kryeministrit. Gjë që vështirë se do të ndalonte për kraja e zbet ndërkombëtare që po përpiqej të fitonte. Në vitin 2004, Fatos Nano shkeli për herë të parë në shtëpinë e bardhë. Njeriu që në vitet e para e kishte sulmuar publikisht Amerikën si fajtore për burgosjen e tij. Njeriu që i kishte përshkruar diplomatët e saj si njerëz që mbanin thika në dhëmb, tani po shkonte në kuadër të NATO-s të takonte presidentin Bush. Një prekje duash 2 minuta që Nano nuk e harron lehtë. Ai e kujton mirë atë bisedë. Zoti president, kjo nuk është dita. Kjo është vetëm dita e dytë më e rëndësishme e jetës sime. Më thot, dita më e rëndësishme e jetës tuaj është ajo kur jeni martuar me gruan tuaj të bukur. E thash, zoti president, jeta private është tjetër gjë dhe jeta e martesës së Shqipërisë me komunitetin që ju përfaqësoni është diçka shumë e rëndësishme. Më lejoni të them që dita më e rëndësishme e jetës time akoma nuk ka ardhur. Ajo do të jetë dita e integrimit të Shqipërisë në NATO. Dhe Bushi si kovboj reagoi mahove qerrata. Por Fatos Nano nuk do ta mbërrinte si kryeministër atë ditë, me gjithë përpjekjen e stërmundimshme dhe fushatën brillante për të rikuperuar vetveten që zhvilloi në vitin 2005. Koha kur mund të qëllonte në shenjë kur të donte, tashmë kishte kaluar. Më koti përvishej mundimit për t'u kthyer imazhit të njeriu të thjeshtë. Stërmundimi për t'u vënë në rolin e shërbyesit, larg imazhit të njeriu të rrethuar nga klientët milioner që i ushqente pushteti i tij, nuk mund të zinte vend kollaj. Janë fantastike. Është rritur niveli. Unë kam një eksperiencë fantastike, një 4 vjet kam gatuar vetë në halli, tani po e bëj nga xhefi. Po aq vështirë, zinte vend edhe tentativa për të luajtur me rrezikun Berisha. Prandaj kam bindjen se në 4 korrik Independence Day edhe për ne shqiptarët do ta nxjerrin në pension diktatorin e plakur dhe të pashërueshëm që nuk po la askënd të plaket rehat në këtë vend. Katërkorriku i vitit 2005 ishte dita e dënimit të 3 viteve qeverisje të papërgjeshme. Ishte dita e dënimit me votë të përpjekjes për të luajtur me elektoratin. Ishte dita kur parulla e vjetër të sakrifikojmë pushtet për të bërë shtet, po hakmerej, sepse prej 3 vitesh po zbatoi së prapti. Por pavarësisht përpjekjeve titanike për të rikuperuar me fushatë imazhin e një qeverisje të keqe, Nano nuk bëri tentativë për ta rikuperuar atë me rrugë të palishme. Ndaj në ditën e tij më të keqe, me fytyrë të vrarë dhe me energji të shteruara, ai nuk mund të mos mburej me standardin e zgjedhjeve që kishte vendosur. Jam këtu me autoritetin e kryeministrit për të theksuar se ne kërkuam dhe vendosëm standardet për zgjedhje të lira dhe qeveria është krenare që arriti të garantoj këtë gjë. Do të theksoj që ne do të vazhdojmë deri në fund të respektojmë ligjin dhe nuk do të lejojmë as Berishën, as kënd tjetër të i thyej standardet e këtyre zgjedhjeve, të cilat deri theksoj për qeverinë janë më të rëndësishme se sa rezultati. Ky njeri që shpallte standardet më të rëndësishme se rezultati, nuk mund t'i përvishej mundimit për t'i zhbërë ato. Ai nuk mund t'a fshinte kokën si struci. Ai i kishte humbur zgjedhjet. Duhet të ikte.
kishë ardhur në pushtet i sapo dal nga burgu dhe kishë vendosur standardin e mosakmarjes. Po largohej nga pushteti me votë dhe duhet të vendoste standardin e respektimit të saj. Kam vendosur që t'i qëndroj besnik moralit dhe filozofisë time politike, të marrë përgjegjësitë që më takojnë për situatën e krijuar dhe të largohem nga drejtimi i Partisë Socialiste. E pas kësaj deklarate, Fatos Nano u zhduk, u bëi pakafshëm për përkënd. Kur të tjetë e thërrisnin për të bërë pjesë e marifeteve, për të mbajtur me çdo kusht pushtetin, ai brithte plazheve. Akrepat e orës do të ktheheshin mbrapsht. Tani në pushtet, o përgatitej të rikthehej Berisha. Ai do të merrte dekretin e qeverisë së re nga duart e presidentit Mojsiu. Do të bënte si zakonisht premtimet për qeverisjen e ardhshme, pa haruar të kujtonte më pas se premtimet e dikurshme i kish mbajtur. Ju falenderoj për të prezant, dhe ju shiroj ju dhe të gjithë qytetarë shqiptarë se me përkushtim të madh do të punoj që të kenë një qeverisje shërbimi. Unë kisha një zotim pensionin politik për te, këte e realizova kaq më tutje mos më shty. Por Nano vetë nuk do të zgjidhte largimin vetëm si bindje ndaj principeve të tij për lojën demokratike. Në ditët pas humbjes, presioni ndaj tij u rrit në masë të shproporcionuar. Ai u bë targeti i gjithë mllëfit të humburve. Dhe këtë nuk mund ta kalonte më me batuta. Gazeta e Kokdhimës, Shekulli, që në vijën e parë të sulmit. Në ato ditë nxehta të humbjes, ajo kishte hapur një fushat për një akuzë që Nanon e shoqëronte prej vitesh, atë të vrasjes së një banori të fshatit Çkallnur, duke qenë në timonin e makinës dhe fshehjen e krimit më pas. Madje gazeta pretendonte se kishte zbuluar edhe Mercedesin e krimit që gjendej i strehuar në selinë e PS-s. Hetimi që vazhdonte, parashikonte edhe zhvillime më ogurzeza. Ndërkohë që edhe politikisht, zërat që kërkonin largimin e tij po shtoheshin. Mendoj se është normale që ai të mbajë fjalën që ka dhënë. Edhe Servet Pullumbi, një figurë e lartë e socialistëve, i fshikullonte ashpër zërat që kërkonin që Nano mos largohej pa reformuar partinë. Largimi jo vetëm e kishte zgjedhur. Drejti edhe e kishin shtyr. Por pothuajse një vit pas humbjes, Fatos Nano pothuajse do të zhdukej. Do të rindërtonte jetën e tij në qetësi, në arresën e një qytetëse simpatike pranë Vjenës. Edhe në parlament do dukej rrallë, aq më pak në publik, ku veç ndonjë ndërhyrje thumbuese ndaj pasardhësit të tij, do të mbizotronte heshtja. Aq e gjatë sa për të zgjuar kuriozitetin e reporterëve. Kur do riktheheni aktivisht në jetën politike? Ç'kemi, pse zgjurohet? A do riktheheni në kongres, zotin Nano? Kur të kthehej, do e bënte siç dinte ai, fort, në mënyrë surprizuese, për të takuar me armikun e përjetshëm, me njeriun që e bënte përgjegjës për burgun, me njeriun që e kishte rrëzuar nga pushteti. Por ky takim i duhej tani më shumë për të goditur rivalin e tij të ri, Edi Ramën. Në çastin më ekstrem, kur opozita kërcënonte me bojkotin e zgjedhjeve lokale të 2007-s, pa u zgjidhur problemi i certifikatave, ai do i vinte në ndihmë Berishës. Dhe ky i fundit do ta amnistonte Nanon, duke thënë se gjithë gjëmat që kishte deklaruar kundër tij qenë thjesht deklarata elektorale. Ju konfundoni
dekadat elektorale dhe post-elektorale me përpjekjet më serioze për të dhënë zgjidhje dhe shtytje një procesi i cili është jetik për vendin. Dërsa Nano do ta shfrytëzonte takimin për të goditur njeriu që i kishte zënë vendin. Sinjali që kryeministri dhe unë sot lëshojmë është një dëshirë e kahershme e të gjithë shqiptarëve që do të mirëpritet prej tyre dhe për këtë shkak nuk do të mund të sabotohet nga cili do përfaqësues i vogël dhe i tkurur pas ankthëve apo interesave minore në raport me interesat e integrimit. Të njëjtën tentativë kundër Ramës do ta përsëriste edhe në kulmin e fushatës elektorale të vitit 2007. Duke u shfaqur në publik krahas konkurrentit të tij Oldashi, një natë në Living Room, kur kishte ardhur grupi i famshëm Europe. Hipoteza se Nano se duronte Ramën tashmë ishte fakt. Ajo se po punonte për Berishën, po përhapej me shpejtësi. Dërsa një e tretë, se gjithë kjo që një lojë shau, që i shërbente ëndrës së vjetër presidenciale, po imponohej për ditë më shumë. Ndaj edhe Sokol Oldashi do t'ja kthente reston në të njëjtën mënyrë. Së pari unë nuk besoj që do të ketë opozita një kandidat konsensual brenda saj. Në qoftë se ky do jetë Nano, është pyetje hipotetike. Por në qoftë se pyetja juaj është hipotetike dhe në qoftë se përgjigjja ime është personale, unë nuk do të kisha një problem të votoj edhe për Nanon. Pra ju do votoni për Nanon? Ë, e. Ë? Ëndra e përkulur për president do ta detyronte Nanon që 2 vjet pas largimit të kthehej në verën e vitit 2007 në ish-zyrën e tij për t'i kërkuar pasardhësit, ai shumë të luftuar, mbështetje. Nano truri europian. Ku je më qenë ata ku je? Lideri historik e kishte ndarë në dysh grupin parlamentar dhe kishte marrë një pjesë të madhe të firmave që i duheshin për të kandiduar. Por Ramas do t'ja jepte kur mbështetjen. Patos Nano do të konkuronte i vetëm dhe do të eliminohej në turin e tretë të garës vetëm me 3 vota. Nga numërimi i votave për secilin kandidat apo alternativave të votimit rezultoi. Zoti Bamir Myrtezat Topi 50 vota. Zoti Fatos Thanas Nano 3 vota. Zoti Neritan Hasan Ceka 32 vota. Në turin e katërt do të konkuronin vetëm Ceka dhe Topi. Ka idhërimi, Nano do të bënte edhe një përpjekje të kotë për t'i anulluar dy turet e para me një kërkesë në gjykatën kushtetuese. Por idhërimi i tij do të merrte formën e akmarrjes. 6 deputet, të ashtu quajtur mbështetës të tij, por të lidhur edhe me fije të tjera me majorancën, e thyen bojkotin e opozitës, e shvlerësuan kërcënimin e saj për zgjedhjet e parakoshme dhe shkuan të votojnë për Bamir Topin. Njëri prej tyre, Daja i gruas së Nanos, recitoi në publik tekstin që ish kryetari i kishte mësuar përmendësh. Kam ardhur të votoj kundër politikës së vjetër Rama Ceka për rivendosjen e drejtësisë në zgjedhjen e presidentit të Republikës, gjithashtu për të mbështetur gjithë proceset demokratike në Shqipëri, antarësimin në NATO dhe në BE. Topi Bamir. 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 Për një kohë të gjatë Fatos Nano është mburur se me zgjedhjen e Bamir Topit ai e shpëtoi vendin nga kriza, nga zgjedhjet e parakoshme dhe nga kaosi institucional. Alternativa Topi, pavarësisht se nuk ishte më e mira,
Ishte vetmja që mbeti për të mos lejuar rrështitjen e vendit në zgjedhjet parakoshme me kosto të papërballueshme për të gjithë. Sotit topi u zgjodh për shkak të paaftësisë tavolinës krerëve të opozitës sotme për të administruar me përgjegjësi, me transparencë dhe me standardet e politikës kohës procesin. Me të njëjtën filozofi, Fatos Nano filloi një fushatë politike edhe në vjeshtën e vitit 2007. Qëllimi, të testonte mbështetjen e tij në bazën e majt. Por shpërdorimi që i kishte bërë fushatës për katarsis, perceptimi i përhapur se i shfaqej në publik vetëm kur e donin interesat e veta vetjake, ja fikën këtë fushatë që nuk gjeti kur mbështetës. Kjo ishte drama e njeriut, që nuk e besonin më as kur thoshte gjëra të vërteta. Dhe jo rastisht, po sulmohet nga të dy leadershipët, edhe në majorancë, edhe në opozitë për çudi, ai standard politik për të cilin ne investuam me durim për më shumë se 15 vjet. Liria e shqiptarëve. Por gjithsesi Nano nuk u tërhoq nga dështimet. Ai e goditi ramën fort dhe parimisht para zgjedhjeve të vitit 2009. U tregua i ashpër mes dy liderëve aktual edhe pas 21 janarit. Por të gjitha këto kanë kohë që nuk e bëjnë më të besueshëm. Pikët e tij në sondazhet e opinioneve kanë rënë. Dhe ideja se ai luan vetëm për interesat e tij është përhapur me shpejtësinë e dritës. Por, të gjitha këto nuk e dekorajojnë këtë sfidant betejash të pamundura. Ai është rishfaqur sërish, 5 vite pas herës së fundit në zyrën e tij në PS. Ka trokitur në një derë, ka është larguar vetë, dhe ku ka dhimbjen që shet të rehatuar dikë tjetër. Megjithatë edhe një herë, është ngritur mbi veten, duke dëgjuar thirrjet përvoluese të ambicies dhe jo zërin e ftohtë të arsyes, për të kërkuar edhe një herë votat për president. Ato që i refuzoi në vitin 97, ato që i refuzuan në 2002-shin dhe në 2007-ën. Kjo për të është hera e tretë. Ai vazhdon të ngjitë shkallët e të pakapshmes. Ndërkohë, jashtë, ata që e presin, pyesin. A mund t'ja arri? A mund të rikthehet? A i beson më kush? Pa çarë kokë për to, Fatos Nano vazhdon të besoj të njëjtën deviz. Veçanërisht në politikë, unë mbetem një rebel. Sepse kam zgjedhur, shpesh me kosto, edhe rrugën më të vështirë, edhe kundër rrymës për të rivendosur gjendjen në normalitet. Ky rebelizëm i ka kushtuar jo pak. Shpesh, atë e ka paguar edhe me kosto personale. Por atëherë, kur të gjithë kanë shpallur të mbyllur kapitullin e tij, ai prap ka vazhduar të njëjtin refren. Let it be. Wish it was worth it. Let it be. Okay. Ky ishte pra portreti pa autorizuar i Fatos Nanos, jeta politike e të cilit rreth dy dekada lidhet
pazgjithshmërisht me një gjë, me ambicien e tij për të ngjitur një ditë në postin e kreut të lartë të shtetit. Në postin e kreut të lartë të shtetit që ai po e kërkon për të tretën herë me radhë. Unë doja t'i rikujtoja se kjo temë e zgjedhjeve presidenciale do të trajtohet edhe në vijim nga zonë e ndaluar. Ndërsa këtë dokumentar, atë për Fatos Nanon, ju do të keni mundësi ta ndiqni të ritransmetuar ditën e shtunë në orat 18:00. Ndërsa bashkë, si gjithmonë, do të takohemi të hënën e ardhshme në ora 22:00. Natën e mirë.